Boksierët e ekipeve të Sport Klub Tiranës dhe Besëlidhjes, të cilët kanë përbërje medaliste kombëtar dhe ndërkombëtar, po i nënshtrohen një stërvitjeje të përbashkët 15 ditore në Lezhë. Në mbështetje të këtyre sportistëve ka ardhur kompania Uldedaj Grup në vlersim të sportit të boksit. Uldedaj Grup ka ofruar akomodimin në hotel Liz dhe krijimin e të gjitha kushteve për stërvitje. Trajnerët kanë shfrytëzuar malin dhe detin për një përgatitje të lartë të këtyre sportistëve. Kjo fazë përgatitore i paraprin startit të kampionatit kombëtar të boksit që do të zhvillohet në muajin shtator. Sport Klub Tirana dhe Besëlidhja Lezhës tentojnë gjithashtu një përfaqësim në nivele të larta në kampionatin evropian të boksit, i cili do të zhvillohet në muajin tetor në Kroaci. Trajnerët Sead Bushati dhe Rigels Nicaj janë të bindur se kjo përgatitje parafron suksesin në sfidat që janë në Prag. Për të bërë këtë fazë përgatitore, qëllimi është i dy eventeve më të rëndësishme. I pari është kampionati evropian që mohet me mosha 18 vjeçare, në të cilin do të marrin pjesë boksieri Jurgen Uldeda në Kroaci. Na fatin e mirë që të stërvitemi me praninë boksierëve më të mirë në arenën kombëtare dhe ndërkombëtare. Favorizuese është edhe mali, pjesa e bregdetit. Një përgatitje cilësore është starti i suksesit. Boksieri medalist i kampionatit evropian Jurgen Uldedaj shpreh bindjen e plotë se do të jetë sërish triumfues. Uldedaj kërkon sërish përfaqësimin dinjitos dhe podiumin në arenat e boksit ndërkombëtar. Kjo stërvitje po zhvillohet shumë e fortë për arsye që edhe garë që nga presin janë po ashu, ka qëtë forta. Kemi shumë kampionate, shumë sfida të radhës që duhet i kalojmë me sukses pa tjetër. Stërvitja po zhvillohet me 3 seanca në ditë dhe shpresoj që rezultatet do jenë maksimale. Pas Lezhës, boksierët e Tiranës dhe të Besëlidhjes do të vijnë sërish me fazën përgatitore në Voskopoj. Këta sportist kanë prezantuar nivel të lartë të sportit ndaj shihen edhe si boksierët e perspektivës. Përballjet e tyre në arenat ndërkombëtare i kanë sjellë Shqipërisë disa medalje, gjë e cila ka tërhequr vëmendjen e të huajve. Ajo për të cilën ka nevojë këta sportist është mbështetja ndaj tyre. Pasi nuk është mundësuar diçka e tillë nga institucionet shtetërore, trajnerët kërkojnë që edhe bizneset të tjera të ndjekin shembullin e kompanisë Uldedaj Grup.